Përfaqësuesia shqiptare ka mbyllur përgatitjet në Shqipëri për ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve ndaj Bielorusisë. Para ditën e së mërkurës kanë zhvilluar seancën e fundit stërvitore përpara nisjes për në Minsk, ku do të jetë edhe prova gjenerale përpara ndeshjes. Ndërkohë që përgjigjja e tamponëve të ekipit është negative për të gjithë ekipin i cili do të udhëtojë për këtë ndeshje të parë, dhe kaq nuk kanë të sosur dëmtime në këtë grumbullim. Edireja pas kumbullës u mbet edhe Yser Memollën, Ramadani dhe Smailin, duke ia vështirësuar gjithmonë më shumë formimin e formacionit për këtë ndeshje. Federata Shqiptare e Futbollit njofton se Memolla dhe Ismaili kanë ardhur të dëmtuar në këtë grumbullim, duke shpresuar që të rikuperojnë për ndeshjen e ardhshme, ndërsa Ramadani është dëmtuar gjatë stërvitjes së këtyre ditëve. Gjithashtu përfundimisht kanë mbetur jashtë këtij grumbullimi për të dyja ndeshjet e para të Ligës së Kombeve me Bielorusinë dhe Lituaninë, Emir Lenjani dhe Florian Kamberi, për shkak të masave anti-Covid të qeverisë zvicerane. Nisja drejt Minskut për skuadrën kuqezi do të jetë rreth orës 16 nga aeroporti Nën Tereza. Ndërkohë që ndeshja do zhvillohet ditën e premte në orën 20:45 dhe do transmetohet si gjithmonë në platformën digital, ndërsa më 7 shtator kuqezin do të luajë në Shqipëri ndaj Lituanisë.